Përshëndetje, mirë se vini, flasim hapur në Durrës Lajm. Kohët e fundit i gjithë opinioni publik botëror është alarmuar, është friksuar ka disa rreziqe që është pandemia e hata virusit, është pandemia e ebolës dhe a duhet kemi frikë, a ka arsye për të patur frikë apo është një panik mediatik. Për këtë arsye kemi nderin të kemi ftuar mjekën infeksioniste pranë Spitalit Rajonal të Durrësit, doktoresh Nancy Sulstarova. Faleminderit doktoresh që jeni në Flasim Hapur. Përshëndetje, faleminderit shumë për ftesën. Nderë dhe privilegj të jam e ftuar në studion tuaj edhe përballë qytetarëve të Durrësit. Për sa i përket pyetjes që ju nisët, e them pa diskutim këtë dhe lidhur me konsultat që kam bërë me profesorët e mi dhe me drejtuesit e institucioneve të rëndësishme të shëndetit publik në Tiranë, që aktualisht ne nuk kemi asnjë arsye për të pasur frikë. Kujdes po, frikë ja. Duhet ta nisja edhe unë me këtë. Pra të fillojmë në fillim me qytetarët tanë, me ata ndjekësit tanë. Nuk ka arsye as për panik, as për alarmim të situatës. Absolutisht ja. Sigurisht që të gjithë ndjekim rrjetet sociale, dëgjojmë lajme, një kroçer e karantinuar sepse pati rastje të infektimit me antivirusin. Okay? Shqipëria nuk ka raste të tilla. Deri më sot që flasim bashkë, Shqipëria nuk ka asnjë rast të dyshuar apo absolutisht të vërtetuar për hantavirus dhe për variantin Andes të tij, që është edhe më shqetësues. Atëherë, shumë bukur. Çfarë është ky virus? Po, hantavirusi është një virus që daton herët, që në vitet 50, izoluar gjatë luftës së Koreas në Korenë e Jugut, në një zonë pranë lumit Hanta, nga cilën ka marrë dhe vetë emrin virusi. Dhe ka pasur disa shpërthime. Ai që vlen për të përmendur është shpërthimi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në Amerikën e Jugut, të një varianti që për kohën ai u quajt si nombre, nameless, pra nuk arritën të vendosin dot një emër. Derisa vendosën në emrin Andes për shkak të vargmaleve të Andeve në Argjentinë dhe në Kili. Dhe ky ishte një variant që u zbulua për herë të parë dhe mbeti vetëm kryesisht në Amerikë të Jugut, pasi kishte një karakteristikë në pikpamjen e transmetueshmërisë nga njeriu tek njeriu. Nuk transmetohet. Jo, varianti Andes transmetohet nga njeriu, Andes i hantaviruseve. Pra familja e hantaviruseve ka këtë variant që transmetohet nga njeriu ke njeriu. Dhe kjo ishte shqetësimi në kroçerën që u izolua në Johannesburg në maj të këtij viti. Por nuk ishte. Atëherë ka pasur disa raste të infektuar dhe 3 kanë qenë humbje jete, pikërisht sepse ishte ky varianti Andes. Po. Ndërsa hantavirusi në tërsinë e tij nuk transmetohet nga njeriu tek njeriu. Transmetohet nga brejtësi tek njeriu nëpërmjet feçeve dhe urinës së brejtësve, kryesisht në ushqimet që neve jemi të riskuar të konsumojmë. Okej, dalemi pak këtu. Se dua ta shpjegoj në detaj se i tillë është. Dalemi pak këtu. Pra, feçeve, urinës së mijve, thënë gjuhën popullore, që ta kuptojnë. Familja brejtësve përkohësisht mijë janë ata që janë sigurisht. Nuk është se jetojmë në një ambient, nuk ka të bëjë kjo as me shëndetësinë, as me askënd. Por jetojmë në një vend i cili ka problematika të tilla. Cili duhet të jetë kujdesi qytetar ndaj këtyre rasteve. Sepse më duket e thjesht gjëja për tu friksuar disi, ose më mirë themi për të përkujdesur më shumë. Po kujdesi duhet të jetë multidimensional. Për shembull, mund të flas për peshkatarët që peshkojnë në ujëra të ëmbla, ku mund të ketë përzierje të ekskreteve të këtyre rodentëve, pra brejtësve, që duhet janë me të veshur me çizme, pra të mos kenë hapje në lëkurë, sepse çdo hapje në lëkurë shfrytëzon shport hyrëse për infeksionin. Pastaj për qytetarët që nuk merren me peshkim, duhet me pas kujdes me ushqimet që konsumon, të mos me ushqime në bodrume,
që aty ku neve mendojmë që mund të ketë qerë dhe minjë, se edhe dikush që mund të ketë një shtëpi private është i riskuar. Mjafton larja, shplarja e mirë, larja e duarve, njërë është baza për çdo gjë, duket si një veprim fare i thjeshtë, por me thënë të vërtetën është shumë e rëndësishme, për këtë ka dhe një ditë, dita e 5 majit, që është dita ndërkombëtare e larjes së duarve. Është e 5 majit? Pa. Dita ndërkombëtare e larjes së duarve. Ka rastisur keq disi me datën 5 majit, se ne festojmë ditën e të shkuarve. Dhe ndoshta mbetet në harres. Kur dalim tek larja e duarve, pra nuk është thjesht një orë mësimore për edukat qytetare për fëmijët, për që ka dhe më rëndësishme se nëse ti ke një të qarë në lëkurë, atëra është portë hyrëse për infekcionin. Por raport me fruta, perimet e tjerë, cilët nuk e di? Larja e mirë e fruta e perimeve, çdo gjë që ka kontakt me dheun, pa diskutim, dhe me ujërat e ëmbla kryesisht, aty ku ka shanset ketë minë, pra në ujërat që nuk janë pellgje, që nuk lëvizin, për shembull këta që gjujnë për breshka. Duhet me pas kujdes. E kuptoj. Por nuk ka rrezik, Shqipëria nuk është e rrezikuar, nuk ka indicie, nuk ka raste. Nuk kemi asnjë indicie, asnjë rast të dyshuar deri më sot. Ju bashkëpunoni, jam i sigurt, me Institutin Shëndetit Publik. Pa diskutim, me partnerët tanë të rëndësishëm. Patjetër dhe merrni të dhëna dhe rrezik nuk ka. Absolutisht, deri më sot. Por përsëris disa herë, ndoshta i bezdis, por shumë e rëndësishme për qytetarët. Askush të mos panikoset, sepse është ky paniku mediatik. Dhe duhet të bëj një pyetje shumë thjeshtë. Ju si mjeke infeksioniste dhe jeni eksperte e kësaj çështje, ju panikoseni vetë më shumë në këto raste shpërtimit të pandemive, apo nga paniku mediatik që egzageron dhe shkakton një panik social të paqen? Pikërisht kjo e dyta është që neve na shqetëson, sepse na sjell, po themi në thonjza, vizita fallse në spital, pra njerëzit. Ju sjell vizita fallse? Po pa diskutim. Ju konsumon kohën? Pa diskutim. Çdo gjë, pra resurset e spitalit. Pa diskutim, është mbi ngarkesë për gjithë sistemin. Plus që ne kemi për detyrë të qetësojmë njerëzit, kështu që edhe kjo merr kohë. Sigurisht. Kjo na shqetëson më shumë. Tashmë me pandemi themi që ne nuk duam që të vinë kurrë, të jenë sa më larg, po e kemi një farë eksperiencë. Ndryshe do flisshim sa vite më parë. Sa i përgatitur është sistemi shëndetësor shqiptar për raste pandemish, duke marrë konsiderat atë që ne kaluam? Pandemia e COVID-19 apo infeksioni SARS-CoV-2-shit që ne kaluam, pa diskutim që e sprovoj fort sistemin tonë shëndetësor, dhe mund të them që e ka sprovoj me sukses. Me sukses, sepse unë në vetë parë kam qenë një person që kam punuar dhe bëja specializimin në spitalin infektiv në QSUT, spitali vetëm COVID në atë kohë, se pasaj... Keni qenë në QSUT? Po, kam qenë në QSUT në atë kohë, po, kam qenë infektiv, vazhdoja specializimin, dhe kështu që them që është përballuar me shumë sukses. Duke krahasuar që... Duke krahasuar që ishte një gjë që ishte e re për të gjithë, jo vetëm për ne. Atë do thoja, edhe për botën. Po, edhe për botën. Pra pati disfata në shtetet cilat mbahen supermoderne me një sistem shëndetësor të avancuar dhe patëm pastaj edhe, se unë jam njëri politik, po nuk duhet të fus juve në ato ujëra, po pati edhe ndasi të shumta, por duhet të ndalem në 2 pika, ju lutem. Respekte për gjithë heronjtë e heshtur të këtij vendi, ku jeni ju, kolegët tuaj të çdo specialiteti, cilët i shërbeni qytetarëve, i shërbeni vendit dhe treguat ju dhe infermierët dhe të gjithë stafi. Respekte për të gjithë stafin mjekësor dhe infermieror, le themi, të spitalit rajonal të Durrësit. Edhe për ju që ishin atë kohë infektivi QSUT. Absolutisht. Respekte për punën që keni bërë, keni rrezikuar jetën, keni dhënë shumë dhe nuk keni ndalur se shërbyri qytetarëve. Me shumë dëshirë madje. Kjo ka qenë marrëdhëniese dhe frymëzuese. Me shumë dëshirë dhe këtë e them në emër gjithë kolegëve të mi. Dhe ndoshta është një moment që çdo qytetar duhet të kthej kokën pas, të kujtoj këto momente, sakrificash që kanë bërë bluzët e bardha
në Shqipëri në shërbim të tyre? Ishte periudhë shumë e vështirë. Tmerrsisht e vështirë. Ishte periudhë shumë e vështirë. Në Spitalin Infektiv Tiranë nuk kam qenë dëshmitar, ku kolegët e mi donin të merrin një sirgjum, mund kishin më shumë se 48 orë pa fjetur, ose pinin një çaj kamomili për të shqetësuar atë që kishin parë 2 orë më parë, me humbjet e jetëve dhe çdo gjë tjetër. Kështu që vërtet është përballuar, ka gjithmonë më mirë, po pa diskutim që në tërësi është përballuar shumë mirë, me shumë sukses. Dhe pastaj pika dytë që unë doja të theksoja, vjen momenti që Shqipëria dërgon një ekip mjekësh në Itali. Po. Sa fantastike është kjo. Po, nga një vend vogël si Jani, Jo vetëm kaq. të dërgosh në Itali që neve ruajmë për shembull për aty ndodhen një nga institutet më të mëdha të smundjeve infektive. Një, Në e Rom. dyta, ishte vendi i prekur më shumë, pothuajse në botë i prekur më shumë, Po, zona e Breshës. dhe ekipi shqiptar i bluzëve të bardha, heroin të vërtet, niset për ku? Për në Itali, tek vatra e zjarrit e gjës. Edhe më shumë dëshirë, më shumë dëshirë. Dhe më shumë Më dëshirë. shumë pasion, më shumë dëshirë. Një respekt e nderim për gjithë atë ekip Pa dhe për diskutim, gjithë ju. pa diskutim. Realisht. Sepse janë këto momente që duken të harruara, por Nuk ka rëndësi ka që njerëzit kur janë vështirësi e kujtojnë edhe me veten e tyre na falenderojnë edhe kaq na mjafton. po doktore, si keni bërë betimin e Hipokratit, por për njerëzit duhet ta shprehin atë minjohen ndaj jush. Në lidhje me specialitetin tuaj, pandemia që kaluam, 2019, 2020, deri në 2021, mos 2022 fare, shumë vite. Zjati, se gjithmonë njihen ato që janë bishtat e pandemisë, si themi na. Si bëri ndjeni për zgjedhjen që keni bërë për Unë ndihem shumë krenare për zgjedhjen që kam bërë. Pa diskutim që vlera jonë në pandemi e përforcoi akoma më shumë rëndësinë e këtij specialiteti Ta që dotoja. pa diskutim që ndikon drejt për drejt në atë që quhet shëndet publik. po? Kështu që unë jam shumë krenare dhe shumë e lumtur që kam zgjedhur të studioj dhe të ndjek gjatë gjithë jetës time zënxhirin e smundjeve infektive. Ne po diskutonim përpara se të nisim të bisedë mbi temën që do zhvillonim. Ju më thatë që pandemit gjujizojnë kombe. Smundjet infektive në përgjithësi gjujizojnë kombe kur ato marrin për masat e Marrin për masat. pandemive. Po. A mund të bëni pak ju lutem dhe për informacion mjekësor dhe terminologjik? Dallimi i endemis, pandemis edhe epidemis? Po, ka një përkufizim për secilin prej tyre, shkurtimisht, epidemi quajmë kur ka një shpërthim në një vend të kufizuar, të një X sëmundje ngjitse. Po. Endemi kur ka një shpërthim në rajon, gjithmonë flasim në formë simultane për në të njëjtën kohë, dhe pandemi kur ka shpërthim në më shumë se disa shtete në të njëjtën kohë. E kuptoj. Po kemi tashmë dhe një shqetësim të ri, që është Ebola. Nuk është e re Jo, nuk është e re, si fenomen, i ri si fenomen, por që është rishfaqur dhe rishfaqet hera herës. Po. Ky virus ka që i frikshëm që Po. terrorizon shumë kombe, në fakt. Po, dhe Ebola ka një të përbashkët me antivirusin që në pikpamjen e tonë si klinicist ne i quajmë ethemorragjike, sepse temperaturë, ndryshim të kuadrit gjaku deri në hemorragji janë komplikacionet që mund të shfaqin. Megjithatë ndalemi te Ebola. Ebola ka një historik edhe kjo që në vitet 70 Po. në Republikën Demokratike të Kongos, ku ka qenë shpërthimi i parë i saj dhe ka marrë edhe kjo emrin e lumit që ka qenë aty në atë zonë. Dhe ka pasur edhe shpërthime të tjera, në 2014, në 2016 ka pas shpërthim të fuqishëm, ku pati dhe raste të importuara nga Afrika në Europë. Po gjithmonë mbetemi të rastet e importuara, kështu i quajmë ne si infeksionistë, për rastet që janë infektuar atje dhe gjatë udhëtimeve pastaj janë shpërndar këtej, po nuk kanë transmetueshmëri nga njeriu tek njeriu, Ebola. Nuk e ka. Jo, nuk e ka. Deri më sot nuk e ka. Atëherë, po, mbartësit, hostët, atë mbartësit përfundimtar janë laguriqtë e natës, gorillat, shimpanzet, dhe personat që merren me hunting, me gjueti, kanë shumë shanse që duke qenë se e prekin kafshën, të infektohen nga ky lloj virusi, apo dhe ata të tjerë që eksperimentojnë duke ngrënë mishin e kafshëve të ndryshme. Kjo është edhe pak më delikat dhe më është më e vështirë pra që ti të smuresh.
me këtë Po në raport, sepse po flasim tani edhe për gjeografi tropikale dhe sëmundje tropikale deri diku, por ne jemi qytet portual, shumë i rëndësishëm, krenohemi me vizitorët që na vinë nga jashtë, madje i bëjmë dhe lajme, vdesin të numërojmë se kanë ardhur sot edhe nesër, që është gjë e mirë, por dalim tek aspekti për cilën ne po flasim. A përbën kjo rrezik sepse vinë shumë turistë huaj përmes anijave në Durrës? Atëherë, rrezik për popullatën tonë jo, sepse tash nuk ka transmetueshmëri nga njeriu tek njeriu. Por që ne duhet të qëndrojmë të vëmendshëm për ta identifikuar rastin, pa diskutim po, sepse kjo ndikon edhe në prognozën e rastit. Pra, nëse sa më shpejt ta identifikojmë, ta izolojmë, aq më shumë shanse ka që prognoza të jetë e mirë. Durrësi ka portin më të madh në Republikën e Shqipërisë, kështu që do një vëmendje veçantë në pikpamjen e sëmundjeve infektive. Unë gjithmonë kam menduar këtë, që kur kam filluar punë në spitalin e Durrësit, i bëj një thirrje autoriteteve që të identifikojnë çdo rast që është me temperaturë dhe ka të dhëna që vjen nga vende si Afrika apo dhe kontinente të tjera ku ka një lloj survejance të shtuar për X sëmundje infektive, të lajmërojnë Institutin e Higjienës tonë, dhe ne bashkë me ta bashkëpunojmë për identifikimin e rastit. Po ose jo. Rëndësi ka të shkosh tek dyshimi, pastaj ajo vërtetohet kollaj, puna është ta dyshosh rastin. Të evidentohet si shqetësim, pra, dhe të raportohet urgjentisht. Kjo është e gjitha, pa bërë panik edhe. Sigurisht. Po, është e lehtë për ju, jeni shumë të qetë sepse e njihni gjën, prandaj edhe unë po përsëritem për qytetarët, sepse sigurisht që nuk e kanë kohën dhe mundësinë të informohen kaq thellësisht sa ju. Ekziston ndonjë vaksinë për ebolën ose hantavirusin ose këtë? Ka një vaksinë për ebolën, për një shtam të tij, Zaire, që bëhet nëse personi, këshillohet të bëhet nëse personi udhëton drejt vendeve të Afrikës. Kam takuar 2 persona, sigurisht mund t'ja përmend emrin, cilët u prekën nga malaria në Afrikë, se më ngacmuar me Po, malaria, po. Atje vazhdon të jetë vektori transmetues, mushkonja famshme. Për këto raste që na ndjek, që dëshiron ose në të ardhmen do vizitoj Afrikën, ka ndonjë lloj këshille për vaksinat që duhet të bëj paraprakisht? Po, pa ka një diskutim. protokoll për Po, ka një protokoll dhe për këtë, se duket pasi kështu, po sëmundjet infektive janë shumë të gjëra, edhe neve gjithmonë kemi dashur të vendosim nën specialitete brenda tyre, dhe për këtë pjesën e vaksinimit ndaj udhëtimeve ka një pol të rëndësishëm në Institutin e Shëndetit Publik në Tiranë, që merret vetëm me këtë punë. Pra, nëse ti dëshiron të udhëtosh, lidhesh me Institutin e Higjienës së Durrësit, dhe ata të drejtojnë për një konsult më të zgjeruar në Institutin e Shëndetit Publik në Tiranë, ku ti informohesh dhe mund të plotësosh të gjithë kalendarin e vaksinimit drejt vendeve ku shkon. Vende të ndryshme obligojnë apo këshillojnë vaksina të ndryshme. Kjo është shumë e rëndësishme dhe më vjen mirë dhe mua që ju më frymëzuat dhe më hapët bisedën për ta përmendur këtë çështje. Po, vërtet është e rëndësishme sepse sot njerëzit të lëvizin, shumë lëvizja e popullatës nuk është më si më parë, shumë më madhe. Po, dhe është bërë pak disi si trendi, pra si trend, vetëm për një foto në Instagram apo rrjetet sociale, ka ata cilët kanë mundësi, shkojnë dhe në vende shumë tropikale apo shumë panjohura për ne, me klimë, me problematika të tjera që kanë vendet, dhe shkojnë vende që rrallë kush mund të shkelë. I bëj thirrje që ta bëjnë këtë veprim. Të informohen nga Instituti i Higjienës në Durrës. Është falas. Pra me Institutin e Higjienës të Durrës të konsultohen për listën e vaksinave të cilët duhet të bëjmë për ato shtete ku ata kanë dëshirë apo kanë vendosur të udhtojnë. Të udhtojnë. Po. Sa mirë do ishte të gjitha ato të qytetarët jenë edhe më të informuar. Pra të jenë që nga shkolla fillore, mesme, universitetet tjera. Prandaj informacioni është shumë i rëndësishëm. Mjekët e infektivit. Çfarë ju mban juve zgjuar? Cila është frika juaj më e madhe? Ka ndonjë virus që ju uroni çdo ditë të mos përhapet? Frika më e madhe për çdo mjek infektolog apo infeksionist janë viruset që transmetohen në rrugë respiratore. Siç ishte dhe koronavirusi, COVID-19, SARS-CoV-2, se ka disa terma për të.
çdo sëmundje infektive që ka transmetueshmëri të lartë, kontagjiozitet të lartë në rrugë respiratore, është frikë dhe kërcënon shëndetin publik në çdo moment. Dhe ne si mjek më së miri e dim të gjë dhe urojmë që të jetë sa më e largët kjo ditë. Pse është edhe më pa kontrollueshme. Shumë. Sepse respiratore, frym është në hajër. Praktikisht duhet bësh një izolim total personit, që është pamundur se ne jemi qenie sociale, kështu që në fund ditës. Pamundur. Një këshill për qytetarët dhe ata që na ndjekin. Për shkak sepse fake news, alarmimi i qëllimshëm apo i pallit i qëllimshëm, vetëm për like, për ndjekje, për panikosje mediatike, çorienton shumë dhe frikson shumë qytetarë. Jo vetëm me çështje të viruseve që shkaktojnë pandemi, por edhe me çështje shëndetësore të jetës përditshme, të cilët i referohen rrjeteve sociale, të cilët kanë një informacion që është dizinformim, nuk është informim mjekësor dhe shkencor. Keni ndonjë mesazh për ata që na ndjekin? Mesazhi im për ata që na ndjekin është që nëse kanë simptoma grip ngjasuese, apo dhe simptoma të tjera të përgjithshme që i cënon në jetën e tyre të përditshme në aktivitetin e tyre optimal, duhet të drejtohen tek mjeku i familjes. Mjeku i familjes është më së miri për të bërë këtë gjë dhe është ai që vendos nëse personi duhet shkojë tek infeksionisti, te pneumologu, te kardiologu, bën ai pastaj ndarjen sipas problematikave që është. Nuk ka vend për panik. Mjeku i familjes për këtë të detyrë ka, është në dispozicion për të bërë pikërisht në ndarje të rasteve. Jo këto zgjidhjet që shkon farmaci merr vet. Me gjithë respektin që kam për farmacistët se ata janë pjesë e jona, po. Ku duhet të dilje sepse ka dy gjëra, të cilat unë pajtohem me ju, kam qenë i përfshirë vetë për ta promovuar dhe këtë rrugë që qytetari duhet ndjeki, që duhet të referohet, duhet të shkojë së pari tek mjeku i familjes. Hallka e mjekut familjes është shumë e rëndësishme. Por e dim shumë mirë që zgjedhin rrugën e shkurtër, i shkojnë direkt tek spitali duke mos duke bërë një kaos edhe pritje të kota. Pritje mbi ngarkon sistemin etj. Sikurse dhe ju lutem të gjithë ata që na ndjekin që tashmë është bërë mjet jetesë ose stil jetesë që për çdo gjë mbajnë ilaçe, si ka thënë një shok apo një shoqe që funksionoi apo shkon direkt tek farmacisti. Në mjeksi nuk është kështu për fat keq. Në mjeksi nuk funksionon kështu. Rasti si ngjan rastet, kështu. Po, sepse kam dëgjuar një shoqen time e cila ka pirë këtë dhe ka funksionuar, po marr dhe unë këtë apo po shkoj direkt tek spitali sepse kam pak temperaturë. Pra ju jeni specializuar atje, jeni në hapa të tjerë dhe mbi ngarkohet sistemi. Kështu që mjeku familjes, ju që na ndiqni, mjeku familjes është hallka e parë për shëndetin individual dhe për çdo konsult mjekësore. Përse zgjollët? Sepse ju bëni 6 vite studim të mjekësie përgjithshme. Pastaj ju specializoni. Përse zgjollët këtë specialitet për të qenë infeksioniste? Atëherë, bashkëshorti im është mjek, dhe pa diskutim që është një element i rëndësishëm mbështetës në jetën time, dhe kur e diskutuam familje, ato specialitete që unë mund të arrija, të zgjidhja, një nga këto ishte edhe sëmundjet infektive, dhe patëm atë largpamësinë për të zgjedhur diçka që ndoshta dursi do kishte nevojë, pra do kishte kërkesa më shumë për mjek. Kjo që arsyeja e parë. Dhe ajo që ju cituat në kryet herës më tha që kujdes se sëmundjet infektive gjunjëzojnë shtete, janë të rëndësishme. Kështu që se si gjithmonë neve mjekëve të rinë na pëlqejnë specialitetet me aksion edhe u përpoqëm të zgjedhim një të mesme. Po që infektivi qëlloj më me aksion se shumë me aksion. Shumë me aksion. Jam shumë e lumtur që kam zgjedhur. Dhe diçka ndoshta informacion, jam sikur që ju e dini, por për ata që ndjekin. Pra, gripi spanjoll i 1918-ës, që vrau, ose më mirë themi, mori jetën e gati 15% të popullatës botës. Shumë. Menduan njerëzit e zakonshëm, po jo ju, specialitetet tuaj, se ju e dini që është gjithmonë dinamike,
menduan që këto janë çështje të së kaluarës. Dhe kur ndodhi në shekullin 21 koronavirusi, atë kuptuan që kjo është një betejë e vazhdueshme. Dhe kjo ju bën juve gjithmonë kalorse në krye të detyrës. Sikurse edhe bashkëshorti juaj në shërbimin e urgjencës, respekte për punën e përditshme që bën ai dhe bën të gjithë stafi mjekësor dhe infermieror aty. Shumë respekte. Keni ndonjë regret, pra ai që thuhet dy mjek, një keqardhje që mund të kishte zgjedhur një profesion tjetër, pasi jeni dy mjek në familje dhe ndikon në jetën familjare. Unë kam shumë miq e shok që janë çifte mjekësh dhe bëhet disi pak e vështirë për menaxhuar jetën familjare. Si ndodh me ju? Pa diskutim që ka ato vështirësitë e veta, po absolutisht no regrets. No regrets. Jo, fare. Unë kam zgjedhur me shumë dëshirë profesionin tim, vazhdoj ta bëj me shumë dëshirë, gjithashtu dhe im shoq, absolutisht jo. Merremi vesh. Domethënë ka ato të mira dhe të këqija të veta si çdo gjë. Po, jemi më tepër në mbështetje njëri tjetrit sesa t'i rëndojmë njëri tjetrit. Respekti që i shërbeni qytetit dhe shëndetit publik. Është detyrë, nder, privilegj, ti je mjek, unë kështu mendoj. Ju falenderoj shumë. Faleminderit dhe juve. Vim tek momenti i thënies së javës, traditë e flasim hapur. Një thënie, ju lutem mund të përzgjidhni një. Tani nuk jeni më mjeke. Tani një qytetare e Durrësit. Shpirti nuk ka mosh. Ja. Picasso. Oh, ja. Po dalim I mrekullueshëm në filozofi dhe në art. E njëri Picasso, i pëlqen? Po, Pablo Picasso, kush nuk e njeh. Më pëlqen, për herë të fundit e kam parë në mars të këtij viti në Verona, disa tablo të tij. Dhe sigurisht janë shumë impresionuese, ishte një që quaj fire i tij, duke sikur zjarri ishte i ndezur, pastaj me ato figurat geometrike, fantastik, më pëlqen shumë. Shpirti nuk ka mosh, po pa diskutim nuk ka mosh. Nuk ka mosh dhe ne që jemi mjekë e dim më së miri këtë gjë. Ju e dini më së miri. Dhe çfarë këshilli jepni me këtë thënie të gjithë atyre që na ndjekin? Që të kujdesen për shëndetin e tyre, pavarësisht moshës. Mos neglizhojnë asnjë ankesë. Pa bërë panik. Doktoresh Sud Starova, faleminderit që ishim flasim hapur dhe faleminderit që shërbeni. Shumë faleminderit. Me profesionalizëm dhe me përkushtim të plot qytetarëve Durrësit dhe më gjërë, sigurisht, dhe jeni gjithmonë kalorëse e mbrojtës së shëndetit publik në Durrës, në Shqipëri dhe më gjërë. Faleminderit juve dhe Durrës Lajm. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit që na ndoqët, më takofshim në episodin e radhës.